është shumë e vërtet, faktikisht gjendja me ujë është si rrjedhoje, gjendja e mirë me ujë, që nuk e kemi krizën e ujë të pishëm, është si rrjedhoje atyre rreshjeve që po i përmendit vitit kalum. Do thot, ka qenë një sasi enorme e rreshjeve dhe i kem po edhe situatat që ujë mbledhësit tonë kanë qenë në nivel jashtëzakonisht të lartë. Pastaj ka pasu dikon fillimi i muajit korrekt me thatësira dhe me temperatura mesatare që kryesisht kanë qenë jo normale për periudhat. Krejt këto janë ndryshimet klimatike që janë duke ndodhur edhe duhet përgatitemi në tarmën, do thot, të ballafaqohemi me to. Ndryshimet klimatike shkaktojnë evente, faktikisht. Unë, pare se dvija këtu dhe ditëve të kalura, kam shletu dhe kam po për shambull që Bashkimi Evropian ka bo analizat të situatave që pritet në sjelin. Për shambull, tani jemi dikun 1.25 që ka kalu temperatura, mesatarën e vitit 1850-1900, do të periudës pas industriale, të revolucionit industriale që ka qenë. Konsiderohet si ndo t'ja maj modhe që ka qenë nështë anë për atë kohë? Po, tash nëse temperaturat do të shkonë gjatë ti shekulli derin në 3 gradë plus, mbi ato mesatare, atëherë rrezik jashtëzakonisht i madh pritet jetë rritja e nivelit të deteve, nga shkrirja e akullnajave polare, për shambull Antarktikut dhe Arktikut, e që do të ngresë nivelin e detit dikun 60-80 cm, dhe kur kjetë parasysh që dikun 1/3 e populatës në këtë rast e evropiane jeton dikun 50 km larg bregut të detit, do të në fërsi, dhe dikun 500 metra prej bregut të detit vlera aseteve është dikun 500 miliard deri në 1000 miliard. Dhe të mund të paramendoni se çka mund të pritet me cilat procese do të ballafaqohet njerëzimi në vazhdim. Andaj, do të thotë, kjo është problematike të parandaluat në të nësi, po duhet mirën masa në kuptimin që të bëtë një nga dalsim i tilë, dhe kemi po veprime edhe në vendet evropiane si jënë duke larguar makinat me karburante në total dhe kanë kaluar në energji alternative faktikisht edhe për proceset ngrohjes edhe për levizjet transportuse e tjere.